Zakonisht, kur flasim për diabet, në mendje na bie, supaku mua një person më i moshuar që për shkak të mënyrës jo të shëndetshme të jetesës, diagnostifikohet me diabetin të tipit 2. Por nuk ndodh gjithmonë kështu. Musafirët e mi në studio janë diagnostifikuar me tipin 1 të diabetit, njëra në moshën 4 vjeçare, kurse tjetri në të 20-at e ti. Unë kam knatësin që sonte në studio me mua në videokestin TOK, do ndajnë historinë e tyre pa doreza dhe potencoj që ata kam pranuar me njëherë që t'jem pjesë e videokestit dhe kësa interviste, që tregon që janë shumë mendje hapur dhe aspak nuk e stigmatizojnë vetë vetën, për që janë me diabet dhe që jetojnë në Kosovë. Faleminderit shumë Eldena, Doka, jesh mësafia ime, si dhe Valon Dervishaj. Faleminderit, faleminderit shumë. E thash edhe në intro, mu më ka befasu për të mirë, kur ju të dy keni pranu me njëherë me ardhe me fol në videocast, për shkak se gjatë karierës time kam intervistuar shumë persona cilët do shta janë me një sëmundje të caktuar, ose edhe thjesht të flasin për pushim menstrual, edhe për dhimbjet që kanë nga menstruacionet edhe hezitojnë të flasin. Kështu që faleminderit shumë që ju keni pranu me ndaj historinë e juve me neve, edhe si që thashë më herët, kjo të regon që ju nuk viktimizoheni. Realisht e unë nuk pa hezitim, Donik, për kundra zi unë e këmë lërësu shumë që ke morë një qësilloj iniciative për shumë arsye, po ma e para dhe ma e forta është vedisimi. Me shfridzu si fushat, vedisu se për persona tjerë që janë diagnostikum, që mujnë me u diagnostiku gjdo kohë, edhe më mujtë, si me thonë, me u njoftu, me morë ma shumë informata rrëth smundjes, edhe më mujtë me pranu ma letë që është sa një marë nësishëm që të mesë. Nga ju të dy Eldena një ko pak ma të gjatë, një ko kemi punu bashkë dhe Eldena është personi i parë me diabet e re në Kosovë, cila ka marë insulinën para me e dhe më ka impresionu që është e merë me ashtë letësi. Pa, të nik të ashtë pas diabetin që një ko të gatë, ti të shmë mësu në ashtë, dhe në fillim, okej, jëmë ju më dalë në banjo, pëdim për shku në banjo, si ju më shku me një dhomë tjetër, mjë ikë pak shëqnisë edhe njerëzve që nuk e kanë di që ka është insulina ose që ka është diabeti, mirë po, tash me njerëzve që i kom pas për rratë, unë ja kom njësë muni edhe pak ma shlirë dhe kom folë, adem për këtë sen pak ma hapën, edhe kom pa që nuk i pëngën, kështë që kom vazhdu, ashtë që nuk është për një me diçka që duhet në stigmatizu që është atë. Eldena, ju e një diagnostifiku me diabet moshë shumë të rejtë, dhe të moshën 4 vjetë të gjysë. Natyresht, do shta nuk e mbanë menë saksisht atë ko, për prendrit, që shë kam vërejtë që ju mund tjeni me diabet? Nuk është që e moj menë në ashta shumë, po e veç e di që ju më kanë të dojnë banjo shumë shpesh, ju më kanë të urinuti për shpesh, do më thonë në delësha në banjo. O këte isha do me piqaj, edhe mande jo dashke me dalë me i herë halopa e njës qojt edhe një herë mirë. Kështë që kam vrej që diçka nuk është fort në rejkull me muja 2-3 dit, edhe më kanë dërgu të spital në qendër endokrinologjis, edhe sugjerimi që ata kam bu me një herë, kër i kam po që të simptom, është me bu një analizë për shëqerë, edhe ka dalë që jo mandej. Zdje me diabet edhe kja kena njës mandej me këto procedurat e spitalit edhe të menagjimit mandej. A kanë pas informata se qëfar është diabeti tipit një prindrit të tërë? Jo, aspak. Do me thonë kejt informata që kena marë prej doktore temat ko edhe motrave medicinale cilat unë kanë këshyrë edhe mandej mami është dasht me nejtë me mu tonë kohën, po menaj përshkak që nuk kanë mujtë me mshu mu, edhe nëse gjendja jam e shkojnë tash mirë në regull, nuk kanë mujtë me mshu për ispitalit, pa ditë mami, qysh me më kujtjes me mu, edhe me majopë mu insulinës, atëherë nuk kanë mujtë, më kanë e vogële, më nësë mujtë në marrë vetë. Ki kalu një periud më pas në spital, a më banë men, ndoshta jo saksisht se qka kanë dodhë, po ndoshta si kujtime fotografike. Po, paga shumë, po menaj, në qatë periu mami e ka pasë më të rëndamet vogël, kështu që ka i herë dashke me marë dhe të izaja me më këqyrë, se përshka kështu dashtë më kanë bë këqyrë e dikuj në dëmës do. Iro, këm kanë do me 2-3 njerës gjithmonë, edhe këm pasë vizita një pas njashme prej familjes teme, du me thonë, edhe prej familjes gjonë, babi gati qëtë ditë, normal, dihet. Doktora ka pasë të në kohën,
që janë këtu në këqyr. Mirë po mu personalisht nuk është që më ka një abë nëjë këshilë, po menoja diçka që më kujdes, sepse u konë mami që ato, edhe mami zakonisht i kanë të regu këto regullat e krejtë, unë e moj menë që shkoj isha të letra doktorit me këqyr që apo shkrujnë, apo marrë vesh diçka, po sen s'ku marrë vesh kur, se nuk kom qenë qatë e vedishme. Që kjo u konë ushtimet i kena pas gjithë me regull, në cilja gjithë me regull. Për dalem prej te, Eldena, Valoni t'ju ka paracit një moshë relativisht më të rritër, nëse nuk gabojnë moshën 22 vjeqe. Që shëvrejtet e... Du me potensu që jojnë edhe mjek, dentist në shta të kanë dimu edhe... Jam i fushës profesionist shëndetësor, me më thonë që akum pas një eksperiencë pak ma të letë, se Eldena. Diabetin e përmënej profesionist shëndetësor e vrejnë shpejt se është një smundi që diagnostikohet letë. Unë e kumë vrejtë, e kumë ditë, ju më konë me një uthëtëm, edhe që aty e konë, si më thëmë, menimi parë, që jëmë bindë paka shumë, që më i më konë i smutë me diabet, përshka këtë qasaj, që u deshkë më nëllë shumë shpesh me kerë për me urinu. Se një ndërë simptomat kërësorë është urinimi i shpesht. Edhe gjatë asë rrugë ishë me shok edhe atë fushës, kolege shok, edhe ju thajsha, me diabet vetë shkojmë të knoqëm, njëherën përshim, po këthejmë tani edhe diagnostikon. A ke pas parandjena ka arë përshka këtë përvojës dhe ledzimës që ke pas në mjekësi? Ideja o konë se muaj më herët, 2-3 muaj më herët, jëmë konë të mësu interno, mjekësi interne, edhe aty trajtot diabeti kështu në detaje, edhe njëna për temë, fërën pyto konë koma hipoglikemike, që është simptoma realisht ma e rëzikshmja e diabetit. Edhe bëjshaj gare me shokt, të isha veqin kohë mësë bi, tjera të jenë të menagjushme. Edhe të një kërnim këthi, jem shku këmba analiza, edhe ka dalë hiperglikemi, ka dalë, dhe më thonë, nivellin alë të glukozës në gjak, edhe ja kom njësë me njëherë me insulin. A ke qëndru në spital në atë periur? Kom qëndru në spital, po, realisht jem shtri nuk është që kom qëndru, se spitalin në endokrinologjin ka test, shka isha të nditën, ledzë isha poshë bibliotek, më bromi e shka isha në morë terapin në spital. Nuk o konë fështirë, së me më thonë që o konë fështirë, përshka këse këm kuptu gjendjen me njëherë, edhe im konë gjendje me njëherë me administru insulin, i përgatitu në dinë që atë mosta që më mujtë me injektu qoftë edhe vetën, edhe tjertë për edhe vetën, e përshem nuk më i më thonë që o konë, se më thonë, ajë eksperiencë në shtasë e LDN-ës që o konë ere e vogël, realisht fëmi, edhe nuk kam ujtë mi najtë vjetit gati, u deshë t'i kush më kujdes për ta. Tonë, s'ka pas nevoj shëqërë. Që pranove ka që letë, se pëthu, ke qëndru në spital, ke qëndru në 4-5, e di ku është endokrinologia, përshka këtë rasëve familje, edhe ke shku ke mësu, që pranove ka që letë? Nuk mund, në është ta letë të fjale, letë me thonë, po, më kam njëra që është po e shpjegën, atë përshqipje po me e. Nuk e di, Donik, te one, kam qef me relativizu, qoftë dhe të keqen, me bohajgare, që puna me kalu ma letë, është njëna pej taktika fëmija që është komujt me, si më thëme, me na gju qatë stresin, realisht është stres, po edhe shëshnia, familja, kërë më shëshin që jam qaq i relaksum në qatë aspekt, e mërshin adha ta ma letë, shësha që të ndiku dhe të ta. Qëka s'ku mujtë me pranua së njëherë është që janë djenja e me të pasi gjuna në thojza. Ato nuk ja ure i kërkuj, se nuk është në djenja mirë, përshka kësë nuk im konë gjuna. Realisht, jo. Asni diabetik nuk është në gjuna, përveç nëse nuk arrin me pranu si më thonë diagnozën, me tentu me menagju sa ma mirë, edhe me janis me shfaq probleme diabeti. Që atëherë mund është më cilësu si gjuna, përshkak se i e gjuna, përshkak se të ka pru probleme në dhajën shëndetësore. Për ndryshe, nuk e di. E kjede një sens të humorit shumë të holë, në është ta kjo dhe të kanë diku që me trajtu më letë, pasi nuk është shumë e letë në aspektin që në të njëzetat mua diagnostifiku me një smundje që edhe me di që kemi marrë insulin gjatë të rjetës. Po, është fështirë përshka kësone këmpa edhe pacienta 30 vjetër
që kanë hezitu me pranu, ka pas për aty në që e kanë pranu shumë let, sheh raste si student, ka plat raste aty në endokrinologi, përshka këso një smundje shumë e përhap në populat, edhe që aty u konë, si më thonë, ideja par, të i pa karakterit e njerëzve që shpe pranojnë, të njerëz që jenë konë ma, si më thonë, e kanë pranu me ma sportivitet, kum pa nështë edhe nivelin e glukozës që rrinë ma okej përshka këse... Andikon? Po, sigurisht që ndikon. Stresi ndikon, që e ndjenja që me majtë mrena, e, po besoj që visë stres, pra dhe në tani redhimisht ndikon nivelin e glukozës në gjak. Elena, kur e ke kuptu që e ki diabet, një konsh fmi, kur je diagnosifiku, po kur e ke kuptu që në fakt, onë nështë nuk jam si motra në sensin që dhëtë me pas një insulin gjithë më me vete. A mon men atë moment është kur e ka nevedishme që... Jo bash, veç ka filloria. Mui me thoa dikon, po më nëjë, unë jëmë ka nevedishme gjithë që dësene nuk i kom pas lejune fort dhe hëse me sheqer, dhe banane, dhe që mi kanal të shpit, po nuk e kom dit bash pse që i shka, mirë po mas spudi në klas 5, nështë mui me thoa, ku jëmë ka pak ma shumë e vedishme, edhe ja kom nis me menu pak ma shumë, ma mirë, se okej, okay, do të na mu kujdes, nështë pak ma nryshe se bashkëmoshatarët e mi, që në shkollë, që oftë të familjarët ku kom shku, ose dikun tjetër, që atëherë nështë mi me thonë. Nga ajo që unë e kom vrejt, edhe kërë kom folë me pacient më të rritur, cilët janë me tipin 2 të diabetit, po edhe nga përvoja personale me familjarë, është endokrinologët, pa dosh me i paragjiku, zakonisht i apin njësi të caktume për gjithë pacientët me diabet. Edhe jo se cili individ është i njëjtë, se cili trup ka specifikat e veta. A keni pas një terapi, si nëmës për juve, Elden, që keni qenë fmi, kur një diagnostifiku, unë nuk jam, nuk di nëse ka endokrinolog për fmi, që shkanë qenë njësit për insulin për juve? Realisht, nuk është që ka eksperta për diabet, dhe më thonë për fmi. Kështë që bashkëmoshatarët e mi, cilë të një kumë panë që ku këmë, do të thonë, me diabet, kemë pas shablonin e njëjtë të njësive dhe shablonin e njëjtë të ushqimit të proteinave, ka dhe karbohidrateve cilat duhet mi marë. Kjo mu, unë ku marë njësin cilë ma ka japë doktore ose doktoresha, e që e kom pas në atë kohë, i kom marë edhe atë letrën edhe karbohidratet që ozhdash mi marë dhe kom shku i kom praktiku në qpe, mirë po e kom pa që nuk po funksionon për mu. Edhe mas 2-3 dite, onë e që atë letrëve që e kom gju se nuk e kanë të funksionon për mu. Për shkak që qyshe dhe ti, diabeti është individual. As një njëri me diabet nuk e ka shablonin e njëri. Për shkak që nësi shkon që ashtu, atëherë i shkon shumë a letë me menagju. Mirë po, do të me di që për shkak të masën strupore, për shkak të seneve ditore që i bënë, për shkak të genetikës pak, diabeti do të është individual, edhe ti nështë onë e marë ma pak njësi sa valjone, valjone merë ma shumë njësi se onë, ko në fakt realisht në hajnë a ushqimin dhe karbohidratet e njëta, mirë po ndika ndryshe, për shkak të aktiviteteve ditore që i bënë, për prapë, po thama, për shkak të imunitetet që i kemë. Për shkak është një shok jam i tjetër me diabet, i cili merr një herë më shumë insulinë sonë, për shkak që masa trupore ka më të madhe, han më shumë. Kështu që ai merr edhe një herë më shumë insulinë, po unë me marr çado stina, më mbjen sheqeri tepër. Ty valon që të ka ndryshu jetë, ose mënyra jetese, sepse diabeti, natyrisht gjithë të dinë që është mënyrë jetese. Në rast që jeton shëndetshëm edhe në përpikmëri me atë se si rekomandohet nga ekspertët, atëherë bën jetë totalisht normale. Valone ja ka ndryshu diçka në mënyrën e jetesës? Nuk më thonë që jo, po, ka ndryshu lifestyle-ën tam, po veç diçka të lidhna me pyetjen e mëshme, kur nuk im pajtu me skema shablon për injektim të insulinës, nuk funksionojnë, ja arsytoj kolegë dhe në krinolog, për shkak se është metode sigurt, mi rekomandu njësi caktume dhe mi rekomandu një lifestyle, një regjim ushqimor caktume, me tentu me parafru sa karbohidrate merë me sa insulini një këtan, mund është me majti nivel, mirë po nuk funksionan. Se më varët edhe pi shumë faktorve tjerë, aktivitet ditor, stres,
lifestyle në përgjësi. As njën e në shpe nuk e ojmë ushqime në njëjtë, dikush hanë ma shumë pita, dikush hanë ma shumë perime. A ke ndjek gjithmonë çka ka thënë endokrinologu, apo ja ke caktuar vetë njësit që i merë? Unë e kom tentu me po një regjim, si më thonë, të përshtatshëm për trupin tam, ta quajmë. Ka ndodhë në ditë, nuk kom injektu asë njësi insulin, për shkak se kom hangër qa ditë, s'kom hangër karbohidrate, ose kom hangër minimalisht karbohidrate, dhe thjesht s'kom marë insulin, nivelli shqeqerit ka najtë perfekt. Në ashtë edhe ma mirë, se sa kur kom tentu edhe ma, me menagju edhe ma shumë, krejt është relative, kjo, nuk është shkencë, si më thonë, pe marë vetë njësi insulin, pe ha një vakt, edhe kom e mnajtë shqeqerit që kaqë. Ekziston një formulë me kalkulu sa karbohidrate e merë edhe sa insulin do të me injektu, po prapë po thëmë nuk funksionan, ose mundet më funksionu para dite, po jo mas dite, parësish pe i aktivitetit ditor. Po, në fillim, tash këthena të pytja, në fillim, këm ndryshu lifestyle, po, realisht ushqimin, mas shumë të, edhe qëto streset enkas, alkoholin, me reduktu, mirë po, shpejt kom dojnë për asoj lupi, se nuk është që du është me kufizu vetën. Qka du është me kufizu është sasien, është ta përmenimin tamë. Jo, nuk e ha ma gjysë buke, e ha një copë bëkë vogël, nuk i pi ma 5 bira, i pi një, edhe pa ja ma shumë aktivitet sportiv, se sa që kom ba ma heret. Nuk me më thonë që ka ndryshu për cash lifestyle. Jo, kjo është një mënyrë jetese, është ndeshme për gjithë persona cilë janë apo nuk janë me diabet. One këmë hangër shumë ushqim, ma shumë sa që dohet, tash ha në shtatë taman, sa dhe dohet. Një prej simptomave që kanë diabetikët është ajo që një popullë rania sheqerit, kur të bje sheqeri. Qysh manifestohet të kjo, në kam prindit me diabet, të ajit manifestohet ka munges të fuqis, ndjersit të të shumë, dhe nuk mundet me fol aq këtjelt. Si manifestohet, sepse, si që tham, diabeti është individual, jo të gjithë personat manifestohet njëjtë. Po, gati janë simptomat e njëjta, po menoj të për që të rast të njerëzit, tash, po, edhe mu më do që kur mullë që qeri, edhe ndjersit në shumë, ka raste kur më dridhet dur të për, në i hëna shta trupi, edhe nuk muj me menu qa që këfjallët, po prapë një jam gjende që mu kujdes për vetën, që qëto janë top rrasë, do në po simptoma, tri simptoma që mundet një person me diabet në pas kërë e ko është qirë një ollët. Po për kërështë të janë, Donik, që janë djenja konfuzionit, që nuk je bashkjartë, pak blëri onash, eshe... A djenë, kur dënë me trashe qire? Po, është ndjesi, diabetik të e kuptojnë mas mire, këtë sen, po është ndjesi, do më thonë, e para ndjenë, realisht, veç nëse ka nëj situatë kërë në kekive dijen e plot, që mund është mësë me para ndje dhe më shku shëqeri aqë poshtë, sa që me përfundu ja Libanosu në kom, ndodhen edhe këto, ndodhen që do detë realisht në botë. Po, te e para ndjenë, unë e s'paku e para ndjej, është ajo ndjesia ka pak plëkshti djersitje, për nuk është djersitje si djersitje kur ki aktivitet fizik, është tjera djersin, tëfta-fta për shumë të një djersitë në durët, që nuk ndodhë gjatë aktivitetit fizik, edhe e kuptaj me njëherë, a e ndjenja blërit, po atë copën e vogël qokoladës e shra. Ajo është shumë fokus. A mjafton veç një copë e vogël qokoladë? Te unë mjafton, po. Të këtë e lënë? I, të odë jësë. Qëka se, këmë bëgju që edhe koa kol, i pët zagonisht për personat cilë t'ju bje shëqire? Po, se ka shumë shëqire, dhe më ndihë mundet me t'arri shëqire në pak ma shpejtë sa një pjesë qokolatë, se qokolatave pra në pak ma ka dalë. Realisht lëngjët, po, rekomendohen ma shumë përshka se tretën ma letë. A ju ndodhë shpesh, ose a ju ka ndodhë në një vend publik, dhe si këni reagu në ato moment, ose personat cilë t'janë rrëth juve, si reagojnë, a friksohen, edhe si ju banë mundje nësa ta friksohen? Po, ka ndodhë. Ka ndodhë shpesher. Nuk e ditë
tjerë diabetik, po besoj që problemet kryesore janë mëngjes. Varësisht të pej regjimit ushqimor dhe pej injektimit insulinës, po zakonisht mëngjes është piku më i ulët i glukozës për shkak të lirimit të disa hormonëve tjera, fillimit ditës kjo ora biologjike e trupit. Po çasi rastësh kur më ka ndodhur, nëse më kanë dikon që veç do më thonë den ose është një informum, e di që s'kam bërë stres, ku morë një lang, një copë çokoladë, sheqerë, nësë jenë kafe, për shumë të pi kafe, merë sheqerën edhe hanë. Po ka ndodhë dhe në raste kur nuk o kom bashkë përshtatë që me u që me u ushqy, për shumë me nëjë ligjeratë, nëjë konferencë, nëjë takim, po e kom diplem, një më shku diri në koridor dhe në banje, ku do qoftë, e kom marrë copën e çokoladës, e kom hangrë dhe kom prit 5 minuta dhe më këthy. Ja, gjithë që kanë regullu kanë. Për ty, Eden? Njëjt, po menaj ka rase kërë unë ka ndodhë në publik, edhe po zakonisht veç shkoj marrë diçka me hungrë se me pi, edhe ma ndej këthejna, përshka kështë njerëzit për rrath, e dinë janë njëftun për diabet, ose që unë e kom diabet, kështu që nuk është e këmë pas problem, po ka ndodhë dhe në punë, kër më kara është e qire, dhe ma ndjejve që këmë shku me pushu pak, këtët 20 minuta, dhe që përdo të valonin a këti prapë, edhe qaqë. A mod me në i ras konkret, ku përshka këtë ranis shëqirit, të është nevojit edhe ndim jekësore? Po, këmë kanë punë, edhe shëqirën e këmë pas në altë 24 orë, do më thonë, nuk më zbret ke pa marë parasysh që në mërësha insulin, nuk më ka zbi shëqirë i heqë, kanë gjithë mini zetë, për mu që ajo kanë pak, jo, menagjemi mirë jemi, me thonë, se unë ka të punu ashtu kështu, do më gjash me tonë ditë, edhe nuk më ujtë me këshyrë, në ashtë në shëqirën mirë, pa marë parasysh që më në isha okej me hunger shumë ma pak, se që më ndu, edhe me marë pak ma shumë insulin, se sa herave tjera, edhe ma ndi trupi jam veç unallë. Kam të mija veç unallë, nuk më ujtë me jetë, për një 2-3 minuta, do haj, veç jëmë ullë afer dykon, edhe jëmë unu me që cu vetën, dire sa e kom marë vetën prapë, edhe ma ndi kom shku dire në emergjensë, edhe jëmë që cu ma ndi, kërë kom marë një herë insulinën. Po nuk ndodhë shpesh, shqyqër. Që është trajtimi, e di që insulinat janë pa pages, po diabetikët ka nevoj edhe për ndim tjetër. Më thotë, kompanit e sigurimeve me atë sa unë jam informume, nuk sigurojnë personat që kanë së mundje preegzistuse. Do të thotë, nëse ju shkani të bani sigurim, ta është për shkak të diabeti, juve nuk ju sigurojnë. Sa është e kushtushme, e kuptojmë insulinën e merdin nga shteti, për shfar ndime tjetër merdin? Realisht, zero ndima tjera, do një spakone. E di që ka skema nështë pe i shoqatave diabetikve, pe i shoqatave të endokrinologve, që mujnë me, si me thonë, me një mund një mënyra tjetër. Mirë po, kështu ta më ndim, si me thonë, e regullt, nuk eksistan në shtetin tonë jo, nuk e di që shenë politikat në shtetet tjera. Insulinën e marrin papare është mirë, është shumë mirë. Se në Amerikë me atë sa di është me pagesë. Ja, duhet me pagu, po. Mirë, po në Amerikë siguro është me sa di në. Po. Ndodhë, në është anë një mujë në vetë që s'ka insulinë. Qëka bani në rrasë t'ila? E blejmë. Sa kushtanë, ma e sa të resh një insulinë? One, si pas eksperienca fëmija, pej 3 euro gjysë dhe në 18 euro ka kushtu. 18 euro për shkak të kërkesës e madhe? Nuk e di që shi kalkulojnë barnatorët këto shmime, mirë po ka ndodhë rast që e kom bletë 3 euro gjysë një pen, ka ndodhë që e kom bletë 18 euro një pen, që të në dy ekstreme që i kom pasë. Për ndryshë i hera fëtjera nështë ta ka 5 euro, 7 euro. Sa ju që ndranë një insulin? Ta një varët o sa i njektanë, mirë po t'i kon një avë, nështë ta, preferësishtë. Eldin, për juve qëfar nevojat të tjera, ose kur geni qenë fëmi, a ju ka mbëllun, a i nevoj tjetër mjekësore shtetit? Jo, pas një krejt të analizat, shka dhe që këmë bas me boj, kina bu, du me hëmë me pare, gjithë shka, pas insulinës, që halo, mujna me marë dhe marën, pa pare tjera të krejt janë kanë veç, ekstra, gjithë shka që është doshtë. Ta është insulina po kushtën
ditëve të fundit 4-6 gjysë 5. Që është të mona të informu më edhem se... Po jo ma shumë, po tash më varet edhe qëfar insuline merë, po më nëjë zakonisht... Se që dalon tipi 1 dhe 2 diabetin duke po, të përmë. Po. Mirë po, qatë që me me kanë? Do bëjmë realisht të brendet insulin prodhimet varet, qëfar prodhime eksiston treg, edhe qëfar prodhimi ki qasit ti me ble dhe qëfar duhet? Qëfar nevoja tjera mjekësore, qëfar analiza duhet mi kry një i ri diabetik në Kosovë? Për shkak se ditë që duhet mi kry edhe analizat hormonale cilat janë kogjat e kushtueshme, përveç kësaj qëfar analizat të tjera duhet me i kry një diabetik, do shta gjdo vetë, edhe sa i kushton gjepit të një të riu diabetik Kosovë? Realisht me protokoll një diabetik duhet me bo gjdo 3 muj analiza. Është një analizë hëbënjatëse, quhet. Ajo është analizë që llogaritë përqendrimin mesatar të glukozës në hemoglobin. Të kallëzën pak a shumë është një pasqyrë sa të kanë sheqeri mesatarisht glukoza në gjak për 3 mujtë e fundit. Ajo duhet mu bo gjdo 3 muj si pas protokollive, kështu shëndetësore, po unë e di që pak njerëz dhe bojnë gjdo 3 muj, po jo nëse bëjnë gjdo 3 muj. Sa e bën? Nuk e di, më shtanë gjdo vetë, gjdo 6 muj ka njëherë, varsisht edhe që shë vlerësaj, varsisht edhe që shkon ku, nuk e di, po... Atë një vëndë edhe prapavia e studimeve, pasi e një dentiste, natyresh që ju të regu që në fillem, kër e një diagnostifiku, të kanë dimu shumë kjo edhe me injektu insulinën, po. Për tash me kuftu paka shumë ku je, sa në dimanë prapavia jo të vikësore. Kjo është tik me dyte, ha, Donik, po, për shkak se nona, që për t'jo liam, bënja analizat, jo bra mam se mirë jam, po ku petën se mirë, po e di se jam mirë, se mirë jam, është që e ndjenja e sigurisë që, okej, okay, është e menagjushme, s'po du me shumë i bo analizat, s'po e vlerësaj. Po thamë, e ka të mirë në të keqën, mirë po nëse je i vedishëm për gjithdo sanë që jetë e bo, për shëndetin e trupit tanë, besoj që gjithmonë është për parësi. Lin, a i bon shpesh analizat dhe sot të kushtun me i bo analizat realisht, sepse ndoshta na po qeshim, po në fakt janë shumë të shtrejnë, nëse do me bo kontrola gjithdo 3 muj. Po, për gjithdo 3 muj o pak shtrejt, po më nëjë se në fakt i realisht do shme bo ka gjithasi shumë analiza, nëse do me këshirë trupin të në total, për shkak që gjithë shka të ndikën i venë në shëqar, do hanti do shme bo analizën atë mushnive, edhe gjondrë steroide, edhe të cëve, edhe që shka që ka lidhe me trupin të në, adin të pak të njëherë në vetë që mu kontrolu general në shta mirë, po parimore është me pas një analizë të syve, të kontrolë syve me bo, për shka që ndikon shumë edhe shpesh, edhe që të bani cejnë që ka përmen valjoni. Dikon, nëse i marëm të tri atë, dikon 150 euro, duhet me të shku kështu gjithësysh, nëse i marëm të tri atë bashkë, po tani ma shumë veç janë ekstra, normal. Të ri në të një zetat, të jashtë ka gja kushtueshme. Po, ju të dyt e ju punoni si dentist, Elena është edhe zyrtare për komunikime, punon në një kafeteri shumë të madhe këtu në Prishtinë. Unë kam punu me Eldena një periudhë edhe kom pa që Eldena në fakt nuk viktimizot në asë një moment. Nësë është dash me dalë në teren, ka qenë Eldena para që ka dalë. Edhe nështë ta përshkak se ke qenë vetë të hapun ndaj diabetit edhe gjendjes tonë edhe tjerë të kemi pranu. Fakt, kush e mund të pranoj, po nuk është kursy Eldena kur. Sa ndimon kjo që nështë asë mos mu viktimizu vetë. Mos pare edhe që mi të regu haptas që unë e kam diabetin, po kjo nuk do të thotë që unë nuk mund t'i bëj punë që më kërkohet t'i bëj. Po, që ashtu është, se te mas farë dëshme ka në mirë me vetën, do hanë të dëshme ja pranu një herë vetës që e ki disë mujë që nështë se kanë shumica, edhe të dëshme kujdes pak ma shumë për vetën, mi po për një me kjo nuk do më thonë që ti nuk mund është me bojë, gjdo gjatë tjetër që e bojnë njerëz dhe tjerë, qëta edhe valoni edhe të puna ushqimit, që nashta shumë njerëz e ka që kuptojnë që jo, nësë mujna me hangër shëtër, nësë mujna me hangër bukët bardhë, këtë mujna me hangër, veç që du mi me matë sasin. E të njëtë në ko, do më thonë, na mujna dhe hiking me bua, dhe në me ngajtë, qatë shumë sa ngajnë, këtë tjertë, mirë po që du mi me pasë në ashtë ta diqka me vetë, ose vishë më kujdes pak ma shumë se sa tjertë, po nuk në nëllë në asë një sen, nuk rëzëhet. Valon, sa kanë qenë të hapur pëndën si të to,
sa i përket që okay, kemi një dentist që ka diabetin, nashta ka me pas momente kur edhe ka me pas rënje të sheqerit edhe do të me pushu. Po flasin një kapitalist e vërtet gjithë që nuk jam, po tentoj të hy në këpucë të të në që si e menagjojnë, si e shohen kur e punsojnë dika, gjithë që është tërsesh gabim, por e dim si funksionan nga njerët e një. Realisht i shkon mirë me i tregu, gjithë mund, adin mës me majtë më sheft, për përshka këse je në vend punës, kime najtë disa orë atë, edhe mundësia për mu bo keq, egzistan gjithë mund, krejt kolegë du të me konë të informu më për atësan. Nuk e di, a kanë diku jo, nuk e besaj. Mm-hmm. Përshka këse im konë qa që i hapun, sa që ju këmë tregu, më kam po ato më orë insulin për shkak se kemi dalë me drekuna i herbashk edhe nuk hezitaj me injektu insulin përveç në e rast kur nuk është mundësia. Nuk uraj me ndiku të sidomos në konkurse për punë i shkon diskriminim. Absolutisht. I shkon diskriminim nëse kesh ndiku. Për të kam taku për herë të parë, më ka prezantu Eldena me ty edhe bëjshë humor të zi me që për shkak që duhet jemi politikisht korrekt, nuk mundemi me i thonë këto, po tash qysh mundesh me marrë qka që me humor, më the nuk më ka faj kërkosh. Edhe më ka metë kështu në mendje, se për një me askush nuk i ka faj askujt që është me një gjendje të saktume. A këtë akuma shumë të ri, tash që vetë, edhe po fletë tash këto publikisht, po edhe merë insulinën publikisht, a këtë akuma shumë të ri që kanë diabet? Një të ri, mm-hmm. që janë diagnostikum me diabet tip 1, nuk kom pa asë edhe njëherë në qytetin tonë dikon të injektu insulin përveç Eldenës. Mm-hmm. Mirë po, në thime, ja shtetit ku të që jemë konë si turist, për punë, për qatë do qoftë, kom pa shpesh. Mm-hmm. Në shumë vene të injektu insulin edhe që jemë ka bom me menu që valjan skipse me mshefa dhe në injekta, veç nëse jemi në ai vend me ai seminar që nashta s'kesh pas edhe kuptim, del dhe imbani, për ndryshe jo, je në restoran, injekta. Nuk ka asë një arsye me më shef. Elena, një shumë persona të ri cilët janë me diabet ose dhe fmi që janë me diabet? Po, shumë nuk isha thonë, ama po kam pak shoqni cilët i një e një dhe një fmi cilë i ka a diabet, a i ka monitorin, do më thonë që e monitorat automatikisht për shkak që është i vogël, nuk mundet vetëm. Qysh është ajo, është një aparatur që vendoset? Po. Është aparat që vendoset në trup, edhe ma ndej kjo në bazë të sheqerit, do më thonë që e këshyrë, e jep edhe dozën e duhur të insulinës të fëmija. Mm-hmm. Këta mujnë, po, pumpa. A është e kushtushme me vlea ko në Kosovë? Ka, nëse zgaboj, po nuk e di sa kushton, unë për vete nuk më bohëllim të për që cenë. Kushton 3.000 euro plus 3.000 euro. Shtrejt është, po. Shtrejt është shumë, përshka që nuk ka shumë Kosovë, po besoj. Realisht pumpa është indikacion për persona që janë të pa of me një këtu insulin. Mm-hmm. Persona të handicap. Parimesh. Po fëmit, ishtë desh me konë, po ishtë desh mu finansu që kësën të fëmit, përshkak mës me përjetua traumën e injektimit të në kohën që të ditë. Pa, vërtet. Për ndrysh është gjithmonë, është ide e mirë, po më pa, gjithmonë. Edhe për tritën, po më nëjë. Po është për një familje mesatare në Kosovë, me financa mesatare. Jo, është të pa përvalushme. Ajo do të më, të në kohën më mush dozat me insulin. Se kushton aparati, po kushton atë dozat, tani të nkon më mush me insulin. Malon, jo keni studiu për mjekësi, edhe natyresh që i deni jo për të cutë dhe pak që është mirë edhe keqë më herë, dhe me pas të në këto informata, sa ndikon të këtë në është ta kur i denë që cilat mund të janë efektet ansore të diabetit në rast që nuk kujdesesh. Sa ndikon në nënvedijet tonë që me pas non stop diku në mendje që nëse nuk e baj këto, mu kam ndodh kjo. Për shembull, për mua dhe Eldenë mund të jetë ndryshe nëse unë do isha me diabet për shkak se nuk i kemi gjithë ato informata që ti ke. Po du me besu që ndikon pozitivisht. Të e ditë çka mund të ndodhë me trupin tam deri në nivel molekular. Ndikon pozitivisht, realisht, se e kuptoj gjendjen, e di që do të më qitë do kufi, lifestyle, edhe po du me besu që kjo më ka një mu. Këtë kohë dhe shpresoj me më një mu gjatë krejt jetës sama,
Për ndryshe, nëse ti e kupton që diabeti mundet me shkaktu probleme nëse s'kujdesesh mirë për to, si nocian, për tjerë që s'jan të fushës, edhe ajo të ndihmon. Se thjesht e den, nuk i teston as limitet, rrën pak ma comfort zone, kështu. Pas ke marrë anën e mirë të kësaj. Po shpresoj, po nik, po shpresoj. Jo, e po të cute ma erët nanën, që të që ka bani analizat e krejt, po nuk pyta në fillim që ka pranu nana dhe motra që ju me diabet? Jo, bashmirë, së mëjë më thonë që e kam pranu let, po prap, edhe në qëtë aspekt, kanë diku ajo, si më thonë, karakteri jam, njëra që shumë kam po mu, që shë kom menagju unë, që shumë arrit me menagju diabetin dhe i tash, që e ka letësu realisht paka shumë qatë sfidin e tyne, ta shëshojnë si diçka normale. Do të trajtojnë si normale, po, po. Cëri është këtë kuptimi ma i madhë që njerës e kam për diabetikët? Që s'mujna me hongë shëqerë dhe që kena marë diabetin, që kena hongë shumë shëqerë. E para. Mirë po, diabeti është mundi imunitare, autoimune. Edhe vjen si pasoj që ty pankreasi nuk është funksionu, do më thonë pankreasi nuk është të prodhu insulin atë sa duhet ose e heq. Mm. E nuk është pëse ti hanë shumë sheqen, është tamë fëmini, ose këta dyën. E që kjo e para, do më thonë që mujnë me... Ja, nëse i shkonë arsyja sheqeri, konsumimi madhe sheqerit, krejt i shëtesht, më shkep insulina, është me gjyjt me kamiona, përshkak se... realisht është lifestyle i shekullit në stenet, gjithë shka koshe qërë shumë. Qëka ju këshe, dhe ndoshta pytja fundit për juve dëve, qëka ju këshe këshilu, të ndoshta prendere cilë ti kam fmit në moshën tane që jam me diabet, edhe të trinve që janë diagnostifiku në të njëzetat me diabet, qëka do të me dit ata fillimisht, dhe që shme pranu ma let, ndoshta që të njerëzit nuk jem të njejt, po me shambull e juve ju po tregoni që jeta vazhdon tërësisht normal, vetëm do ta keni insulinën në vetë dhe me regulu ndoshta karbohidratet që ju konsumoni gjatë ditës. Eldena? Paj, veç kisha pas që do informata që i kam pas prindat e mi me mi jo pak ma herët. Edhe në ashta, ju krit për një herë, po dal ka dalë, në regullu është. Edhe që onë me mujt me pranu pak ma letë, pak ma shpejt, sepse edhe pse fmi, apëden, unë një akum njës, dal ka dalë, kur do që i kum ditë, dësar një akum njës, tani me i menu mirë dhe me thonë, okej, okay, po, që kjo po bënë, që kjo s'po bënë, jumë ka fëmi ngu shumë shqyë. Edhe, po, e di që një ko mami jam ka pas pak probleme mu, përshka që jumë kanë shumë aktive edhe mollë ke sheqeri shumë, përshka nëse ma kish jopë qatë informacion, nështë pak ma herët, nështë s'kish pas qatë shumë probleme me mu, kështë që veç mi a transmitu fëmis informacionet mirë në kohë të duhur, e përmisan, shumë jam të besu që e përmisan që kë sanë për me mujtë ma letë me pranu e me vazhdo. Valen? Unë ju sugjeroj më informu sa ma shumë. Me ledzu libra, me konsultu endokrinologën e vetë, me pa publikime, nëse dikush dhe me shku deri në velë shkencor, ka plot publikime, edhe me thy stigmen të injektu në publik. Qaj është besaj kryesorja. Përshkak se ull nivelin e stresit, e bën vetën normal, e bën, si më thonë, e krijon atë pamjen që edhe tjertë me posi normal, përshkak se është normal. Letjet pra kjo thirje nga kjo intervist, edhe unë i bëjthire gjitha ta cilt kanë tipin 1 apo 2 të diabetit, që nuk kanë asgjë për të fshehur, që insulinën mund t'a injektojnë kudo që janë. Nëse të tjerët kanë problem me ta, atëherë është problemi tyre, jo i personit cili e merë insulinën. Faleminderit shumë që ju keni pranu me nda historinë e juve me mua dhe shikuesit dhe dëgjuesit e videokestit të tëkë. Faleminderit, do një që li botë mënshme. Faleminderit shumë, ne shihemi javën tjetër.